Ilir Deda dhe Fatmir Lima Ispoku janë dy që kanë propozuar për opozitës që të bëhet referendum si instanca a fundit për asociacionin në MN, që ka vend për më mojtë referendum për këtë çështje? Unë mendoj jo, sepse institucioni referendumit është një institucionit cilin do të kemi kujdes shumë se si e shfrytëzohet. Sepse pas taj dikush do të bjen men, me thonë, da, në altë mojmë referendum për kushtetut në Republikës Kosovës, në cilin ne kemi dhonë vendet e garantume, dhe në cilin kemi siguru një farë proporcioni, themi, diskriminimit shumë pozitiv pakicave në kuvend, si pas pako tatisore, sepse atëherë vetëm ajo ka qenë cilë se që nevet na pranohet pavarësia dhe të shpallet Kosovës si shtetë sovranë dhe i varë, ose dikush të të njësër që me kushtetut, pas taj të shpallim Kosovën që nuk është shtetë multietnik, por është shteti shqiptar. Edhe mande i shtrohet pyetja do të na përkrahë mande i Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a do të fillojmë na njoftë ata që ka njoftë Republikën e Kosovës, apo do të thonë që na më me juve s'kemi punë, ju tash apo do një referendum, po shpallë në referendumën, pas ta i zhidhën vetë problemin me Serbinë dhe problemin me Fqinë, edhe hajtë zhvillojnë e Kosovën pa integrim Bashkimin Evropian dhe pa përkrahë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë nuk shof që ne mund të bëjmë asnjë hap në kundërshtim me partneret tanë, me miqë tanë, me cilët e kemi ndërtuar shtetin dhere me tani. Në qofë, sa ta në thoni bëni referendum, që s'na thoni kur, e bëj mirë pa të thoni, zbatoni regullat, ashtu si që zbatojnë vendet e tjera.